Çifti simpatik, Tea Beart, shiojnë pas ditën duke u kënaqur me... Tea dhe Bearti janë çifti më i pandashëm. Ato kalojnë kohë të madhe bashkë dhe shpeshherë ndajnë edhe copëza nga jeta e tyre e përditshme në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çifti i njohur sot vendosi të kthehe në fëmijëri pasi të dy u nisën në kinema për të parë filmin e famshëm të animuar Tomi dhe Jerry. Ka qenë Bearti ai i cili ndau një fotografi në llogarinë e tij për krahtes duke shkruar: "Ju jeni me fat kur dikush përqafon fëmijën tuaj të brendshëm."